klimat e ty nëse dihet që çdo njeri diçka e prekupon këtë botë, edhe është më rëndësi që janë të rregullt tan veçanti e kena dadën pseudonimin e ka zonja Hanife, e kena prezente vazhdimisht, gjithherë ulet afër meje, edhe ndëgjon ligjëratën me kënaqësi, vjen prej hajvalis edhe nuk mungon asnjëherë, edhe pse mosha e saj është shumë e madhe, 89 vjet, po kena të mosha ndryshme, deri në fëmijë 5 vjet që na vijnë, domethënë kena xhamatin e ndryshëm që prezantojnë këtu në këtë xhami. Selam aleikum. Aleikum selam. Edhe unë po të thëmë dadë, masi të inkrejt gjëmatit. Ani, kejtë për thëmë dadë. Kejtë për thëmë shuqët, kejtë për thëmë dadë. 90 vjetë, pa pak mujë. 89, dhe e ke i kumbon që të ashtë që një një mujë. E kumbon, falë në pesa i kumbon, 15 vjetë, në kam sonu në mu, falë, jam mirë, jam shnërë që më rahatë, këto gjëma për gjëma, kam që më arve, këto, të këna që fejimi ati të dhonë. Lahje të dhënë që kam vasë, dhe gjëratha, o knaqëm. Këto kemi shoqe, jemi mirë, o knaqëm. Se këtë dhja sa është e kërkojnë e duke. Kemi shoqe, bëllë, që shtu. Mi s'kam me një qikë lavje, të jam mirë shumë, se mi zanë një altë jam. Që të ashtë përve pej bonje. E që i kam thiri në telefon, se bëhët marak. Tha, ku je? Tha, shpë të pëdi ku jam? Anë një lëshë në të hangushani, shkë, shkë falë të se këmë qitë kafët për hajde, dhe është jo, për shkoj për fali, gjumon të nga përve, që të kom që marë gjumon për gjumon ve këto, e kom në të pusë nga të porës për marën shëfirat, ka hon, i loku për shkën dyke, për mvesin, dhe që është, a, zëti ka bërë, lëto dhe për neve, a di bojnë hajgare, që është dyke, o këna që mëse kje dhjes, është e kërkujna, o këna që kemi shuqe këto, kje maru venin gjithë, maru venin, se më bashkë një nuk për një, a me po shë, shë që atje me shti penin në Gjermanë, Sho, po me një di shkas po një. Jem konë të doktori, po da, e ki pe plesh një, mos jem konë. Kur konë, ka desh dhuti, su më dhamë, asë kam shqeqer, asë tencian, asë. Vurim ka desh që 24 vjetë. Që është të lyke? Me qikën e vlatë, të jetë, me qikën e vlatë, jetëj. Aja i ka 2,000. Njën e feja që të, e feja që të ashtë edhe, e merë për krejtë, nusën edhe një një mujtetë. Qikën e ka 20 vjetë, djonë 27, jam mirë, jam rahat, ma mirë me lipë zëtën vranë. Që shëmë to, kërën ka dhe e këburri, këmë lutë zëtën, këmë thamë, merë me zëtë mastina, asë më ka martu kërra, së më ka qitë rëtake kërra, së më ka sha kërra, së më ka re kërra, zdi që është që shpëbojnë që të ashti, unë e shumë mirë jem kanë. Po thu që më mirë kanë dashni janë mes burrit edhe gruas përpara si tash. O kukuluk, pa burrin se ke prit.